Donald Trump vendosi që të arrestoj presidentin e Venezuelës. Folur për këtë vendim të Donald Trump, kam të ftuar në një lidhje direkt avokatin e njohur Due Pietra. Avokat, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit juve. Avokat, si e gjykoni vendimin që një kryetar shteti, një shteti tjetër, vendos të arrestojë një kryetar shteti të një shteti tjetër? Tani është i fije e ngatrueshme kjo, por logjika të çon që nuk ka asnjë arsye dhe mundësi ligjore që të ndërhysh në këtë forma në territorin e një shteti tjetër, por mund të mbështetësh një strukturë ose një pjesë tjetër të atij vendit për të hyrë të dy bashk. Por ky rast për mua është rast precedent, sepse nuk ka se si. Sepse me të kalu një avion në territorin e Shqipërisë, pra automatikisht që të linë e drejta që të kryesh veprime, pra që kesh kel territorin. Jo mo aty vish aty të luftosh të hysh, të marrësh dhe të kryesh veprime. Për mendimin tim, pra është ky fakt, që është fakt që duhet pa nga ana ligjore, por për mua nuk ka një bazë ligjore që të ndërhyjmë në këtë rast. Tani, ky s'ka asnjë miratim as nga Senati, as nga Amerika, por ka një veprim i vetë që për mua, sa do vonë që të shkojnë, do jetë diskutim ndërkombëtar veprimi. Ai është president i një shteti. Pra ai mund të ketë bërë çdo gjë, në kuptimin e fjalës, mund të akuzohet për gjithçka, por duhet të kesh një mbështetje, një pikë mbështetje në shtetin e tij, një strukturë tjetër. Avokat, a mund të ishte zgjidhur ndryshe ky ngërç? Jo, asnjëherë nuk sillet ndryshe. Dhe prandaj ka gjetë rrugën më të shkurtë tangjenciale më të shkurtë për ta kryer dhe për ta bën fakt. Sepse të nesërmen, me sa dim, ai do nënshkrute marrëveshjen me Kinën. Dhe këtu ishin punë orësh, nëse nuk do ta realizonte, pastaj nuk do të përfitonte naftën sepse ishte gati në firmosje marrëveshjes. Pra kjo ishte një tentative Trumpit për t'i marrë naftën Venezuelës, jo për të çliruar vendin nga diktatura? Po kush e kërkoi përqirimin e diktaturës? Pra duhet ketë struktura, organizata, duhet ketë diçka që i thret amerikan në nin. E kupton? Pra nuk mund të shkelish në territorin e një shteti tjetër pa pas një mbështetje, qoftë kushdo që të jetë, një mbështetje në atë shtet, prej me kërkesë të atij shteti. Këto janë veprime shumë të shpejta, veprime që e kanë detyruar pra Trumpin që të kryejë të veprime. Ai s'ka marrë lejen në Senat. Çfarë do thotë kjo? Si mund ta justifikoj? Avokat, po si shpjegohet që e mori një vendim të tillë dhe si shpjegohet që Donald Trump doli një president aq i fuqishëm sa të marrë operacione kaq të mëdha? Që Amerika është e fuqishme, është. Por mu me krijon një diçka jo normale tek interesat, sepse fare mirë Amerika. Ne kemi gjithë lidrat e Kosovës në burg sot për sot. Dhe Amerika nuk mori as edhe një mas, pra nuk bani as edhe një veprim, të paktën, që t'i thonë aty në të Hagës, o zotëri, këta janë luftarë që shirun, po t'ishte ashtu, do ta merreshin edhe NATO-n, do të merreshin edhe Amerikën në ata të Hagës, sepse edhe ata luftuan. Njëjtën gjë bën edhe këta, njëjtën gjë po bën ata. Dhe asnjë nuk doli nga Amerika që të thotë, o zotëri, po i merrnin qafë, po i mani kot. Pra në kuptimin e fjalës, nuk kanë bërë shikrime që ata pretendojnë ose mendojnë. Avokat, është folur në Shqipëri që një veprim i ngjashëm mund të merret dhe ndaj zyrtarëve shqiptar në vendin tonë. As nuk mundën kurrës në botë që Amerika të ndërhyjë në Shqipëri, qoftë për Edi Ramën, qoftë për dijen. Harroni, këto janë improvizime të opozitës shqiptare
të budallëve të opozitës shqiptare, jo të opozitës, njerëzve që s'kan asnjë intuit për këtë punë, sepse ne jemi vend i NATO-s. Dhe si mundet të hyjë Amerika në vendin që është i NATO-s? Pra është absurde që nuk mundet. Mendofta e meriton me i bë gjitha. Nuk jam në këtë diskutim, por se mund të hyjë në Amerika në Shqipëri për këtë forma, për arrestime është nonsens. Ajo nimon nëpërmjet hetimeve dhe asgjë tjetër, nëse SPAK-u, prokurorit e rretheve, kërkoj nim hetimi nga Amerika, me miratimin e XY, atëherë ata mund të ndihmojnë, asistojnë në hetime dhe në veprime të cilat pasqyrojnë fakte, rrethana dhe prova, por kurrën e kurrës që ata të ndërhyjnë të prekur qoftë edhe një punojës të sistemit në Shqipëri. Avokat, po pse këto deklarata të opozitës shqiptare, të funksionarëve të ndryshëm që thonë që Rama do e pësoj si Maduro, madje ka dhe krahasime të tij me Maduron? Tani, pra, kur e them këtë, e them me bindje të plot, se nuk ka ligj në botë që ndërhyn Amerika në një vend të NATO-s me atë formë që ka ndërhyj atje. Dhe nuk mundet. Por ama, është dëshira e opozitës, është mund tjetë që të bëjë një veprim të tillë, por nuk ka asnjë arsye që të ndërhyjnë në kundërshtim dhe të shkelë ligjet ligjet ndërkombëtare. As Amerika, as kërkush. Dhe nëse këtu themi që ka bën ndonjë krim Edi Rama, nëse do ishin për krime të kësaj natyre, jam shumë dakord, edhe mund kishte, pra nëse do diskriminonte shtetasit amerikan që janë në Shqipëri, ose një shtetas pavarësisht se ka qenë shqiptar, kinez, çfarë do, dhe është në Shqipëri, por është me nënshtetësi amerikane, dhe ai i shkelen të drejtat e tij në këtë shtet, Amerika ndërhyn me një herë, sepse të vetmen gjë që ka Amerika sot, ruan shtetasit e saj dhe i mbron deri në fund. Por, nëse nuk ka lidhje, nuk ka një fakt të tillë dhe një provë, atëherë automatikisht që mund ta bënte. Atëherë mund të marrë një gjë tjetër, shumë thjesht. Nëse s'do t'ja jepte sezonin, edhe mund të arrini në këto gjëra që mendohet. Por nuk ka se nuk ja kanë pengu. Edhe ai, po t'i kishte vënë nasën e Amerikës, nuk do ishte marrë fare me historinë të tjera. Pra Rama e ka rregullu me pak fjalë me Donald Trumpin, se i dha Sazanin, apo? Po nuk i intereson, nuk edhe herë, Rams nuk i intereson fare që ta dishti situata, sepse nuk rezulton të shkel në i ligj ndërkombëtar. Nëse ka bë korrupsion, nëse ka vill, nëse ka shpërdoru detyrë, po themi që nuk ekziston edhe ky shpërdorim i detyrës në shumë shtete të botës, nuk ka një kod penal që përcakton shpërdorim detyre. Por megjithatë, çfarë ka bërë Rama që mund të ndërhyjë te Amerika? Çfarë? Pra, për të ndërhyrë Amerika duhen fakte dhe prova të cilat ajo i sistemon. E vetmja gjë që mendoj unë që mund të ishte që ky Rama paska marrë një nga ata të situatës të cilën akuzohet në Amerikë, por nuk është se ky ka shku në Amerikë dhe ka bërë disa veprime. Ky i ka dhënë lek atij, ose ja ka dhënë tjetër, se s'mahamenja që Rama mund t'i ketë dhënë lek atij të Cias, por ama është një pikë pyetje që mundet që të akuzohet, pra ose të përballet me këto prova, me këto fakte. Por se mund vinë ata që me marrë Rama, me marrë Belindën, mund ta marrin, se Belinda, po them, është femën. Se pe bëjt krejt qesharake, me atë kuptim me ju përgjigj opozitës, se nuk ka sens. Nuk arrin asnjëherë që të arrin kjo kënaqësi që kërkojnë ata për të bërë. Pra nëse ka që nuk janë zot të marrin pushtetin, nuk janë zot që të sistemojnë punët e tyre, kanë lënë një
person aty që fije ka fije po shterë edhe këta demokrat që janë, dhe arsyeja ka këtë pra, ai që lufta fitohet duke përça dhe duke sundu. Pra, Edi Rama i ka përça dhe i sundon rahat opozitën. Opozitës nuk i ka me gjë tjetër, vetëm llafet rrugëve. Nuk ka gjë tjetër. Avokat, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit juve.